Kujësiesa cilat nuk e vënë ujnë zjarë për të populli, apo bashki cilat vërtet nuk duan të marrin rolin që u takon, ne nuk kemi pse i financojmë. Janë mbi 25.300 kontrata të rejat lidhura, janë mbi 55.000 ujmadhës të instaluar, dhe ndërko duhet jenë 300.000 të tjerë që duhet instaluar si regullë. Nga anë tjetër janë 9 milion euro të tjera të ardhura. Të kemi të ardhura ekstra. Problemi që do bëhet me këto para? Dhe këto para nuk mund të shkojnë për rritje pagash, as për të shtuar njerëz në punë të panevojshëm, si që jemi mësuar të bëjmë qoka, as për të blerë, apo të bërë investimet panevojshme. Pra duke blerë pajisje zyresh, apo mjete makina për drejtorin, e tjerë e tjerë. Këto para duhet shkojnë për të përmirësuar situatën financiare, sidomos likuidimin e borxheve ndaj sektorit e energjisë elektrike, dhe dyta, për investimin e nevojshme, sidomos në Maca.